Aksioni kundërlidhjeve të palishme vijon ende të jetë objekt akuzash për Partinë Demokratike ndaj qeverisë, duke ju referuar arrestimit të ish drejtorit të qytetit Studenti Bujar Brovina në akuzën e vjedhjes së energjisë elektrike. Deputeti i PD-s Kelti Skruja tha se ky aksion nuk merr parasysh provat, por vepron sipas urdhrave të kryeministrit Rama. Rasti i Brovinës është shembull i instalimit shtetit policor që nuk merr parasysh provat dhe ligjin, por vepron sipas porosjeve të shefit madh. Nëse sot ka ardhur dita që të veprohet bazuar mbi dyshime dhe fjalë, atëherë lind pyetja: pse policia nuk arreston shtetasin Edi Rama, për cilin ka dhëna që kanë dalë edhe në media se vjedh energjinë në sarajet e tij në Surrel? Në këtë deklaratë për mediat, Kruja paraqiti edhe një proces verbal, sipas të cilit policia pas kontrollit të bërë në banesën e Brovinës nuk ka raportuar as vjedhje dhe as lidhje të palishme. Nisur nga ky rast, Partia Demokratike i ka bërë thirrje drejtësisë dhe gjykatës të respektojë ligjin dhe të drejtat e njeriut. Por ka qenë i shpejtë edhe reagimi i kompanisë së shpërndarjes së energjisë elektrike. Sa i përket rastit të zotit Brovina, OSHE thotë se jo vetëm është mbajtur proces verbal, por detajon dhe sasinë e energjisë që vidhej çdo muaj nga ish drejtori i qytetit Studenti. Kompania thotë se Bujar Brovina kishte kontratë me OSHE, por matësi i instaluar nuk kishte fuqinë dhe nuk maste energjinë e vërtet që shpenzoi nga vila e tij. Ndërkohë që në ndërtesë janë gjetur tre kabllo të cilat vidhnin energjinë elektrike. OSHE i bën thirrje opozitës që të bashkëpunojë me të për të luftuar vjedhjen e energjisë, një gangren për ekonominë shqiptare, dhe të mos marrë në mbrojtje eksponent të cilët dëmtojnë qytetarët dhe financat e vendit.